Përshëndetje për gjithë të nderuar shikuese, edhe një herë rikthehemi në transmetim të Drejtë për Drejtë. Do të shkojmë këtë rast sërish tek protesta që zhvillohet përpara Ministrisë së Arsimit. Është dita e 6 që studentët kanë dalë edhe sot. Lëvizja studentore është ngritur në këmb me të rinjtë dhe të reja të universiteteve të Tiranës për të protestuar pra përpara Ministrisë së Arsimit. Aty ndodhet kolegu ynë Erjon Skëndaj, do të na përsëri informacionet më të fundit lidhur pikërisht edhe me deklaratat që dha pak më parë kryeministri Edi Rama nëpërmjet dialogut të tij që ka zhvilluar nga rrjeti social Facebook, ku ka këmbullur për një dialog, jo për negociata me studentët. Negociatat bëhen vetëm mes palëve që janë në konflikt, ka thënë kryeministri Rama. Ne nuk kemi konflikt, që kështu ka kërkuar pra që të ketë dialog, duke pohuar se jemi gati të rishikojmë mbështetjen e qeverisë për uljen e tarifave. Megjithatë, sa po të kemi lidhjen tonë me kolegun Erjon Skëndaj, ne do të dëgjojmë edhe zërin e studentëve pasi kanë dëgjuar pra dialogun që ka zhvilluar kryeministri Edi Rama vetëm pak minuta më parë. Është dita 6 e protestës së tyre. Studentët janë mbledhur ditën e sotme para korpusit dhe kanë nisur marshimin drejt Ministrisë së Arsimit, ku kanë 6 ditë rresht pra që protestojnë. Tani janë ulur të gjithë këmbëkryq përpara ministrisë. Ata kanë deklaruar se nuk do të marrin pjesë në dialog të thirrur nga kryeministri Edi Rama përpara se të plotësohen kërkesat e tyre. I ndjekim për pak qasë të pak e me. Largoni a larg këtë politikë që në ka lodhur kaq vite dhe nuk ka dhonë asë një rëndimen. Larg politikës. Se për i përshiu politika, nuk kemi përfituar asë që të sfumoni si shkumë sa bugi. Pra ndaj, që ndroni në kërkesa të tujas me eroizëm, unë vi nga guja, që ndroni se s'ka në deu, që ndroni se... Disciplina është për ne, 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 disciplina Qa kanë ato të hujtë mosëm se sa ne? Qa kanë ato studentet e Amerikanë, Anglesë, Kudi, Francesë, mosëm se sa ne? A e dini ju që shqiptarë kënë shkojnë në shkollat e tyre talin nërë më të mirët atje? A e dini ju që pëse ndonë ajo, sepse shqiptarët atje nuk vujnë për buke në kojë se që vujnë ju këtë pa ndaj dojë ku faktorë? Shqiptari ka inteligencë të papar, ditja dali situatëve në gjithdo loj fushë e tjetës. Edhe ju jemi ajtës, jemi qak të stëjoti. Ty
Kur Shqipëri nuk ka arritë asim u lotë, as Turqia 500 vjet ishte ku kemi gjuën tonë, zakonet tona, traditat tona, kustumet popullore, çdo lloj gjëje tregon që ne jemi të pathyshëm. Ashtu do të qëndrojmë. Dhe ja tregojnë këtë në krushtin dhe aty mundet të vijë dita. Mos i kërzoni asë një orë, asë ka shansë i kërzoni që në shikoj që i kërzoni një orë. Nëse është pjesmarës, atë dhe është të. Dhe këtë e dëshmën edhe qërë diaspora që ka kene bachme të ratë në bështetje që më amë të në. Duhet dini se të qëndrësh të bërë një sistemi nuk është në. Por ama duhet dini të përgatitë. Dhe mes harroni një gjë. Se sot vjeni dëshmi e gjaje historike. Dhe mime të e sot këtu dhe të jenë e arme e sinesimës. Pa na luftoj që asni për ush mes divoj të divishet apo të bat pjes e projekteve që janë lajt shëqyris dhe lajt interesale të shëqyris shqiptare. Unë fëllë të për Gjergj Kastrioti. Unë duhet të përmën e në emë në spatakët të me, i cili nuk është asë gjapë në sërisë ka e gladiator. Dhe me dëgjimin e ti, me idealin e ti, në rritu të nkun për ndërinë e matje, e cila ishte për ndërinë e ma fuqishme në bëtë. Shëqim shëfë se ne që ndojmë, me e dalim të shëmbim të sistem të në tip të të rëptuë, antirizër dhe që ka shkatëru gjde gjë të Shqipëris dhe Shqiptare. Në qërë se në të dashën student sot, në i vendesim në një historike dhe panojmë të fejmë, pa dini se historia dhe në dënojmë anë, sepse të ditë vëndë të dhe Shqipëris. Që që të ditë të bëtime, duhet të shëvën të gjithë për pjene dhe Shqipëris dhe që Shqipëtëme. Historia në qërë se nuk marim dënime të dojta dhe të gjithua e mirë, dhe të nga dëmën si shka dënua gjdo shqiptar që ka finua dhe është të heshe gjatë të 25 viteve.
Vazhdojmë pra protestat të ndërruar shikues, në këto momente unë do të lidhe me kolegun Erion Skëndaj për të mësuar informacionet më të fundit nga aty. Erion, të përshëndes. Përshëndetje Senata, tani gjithë studentët ose një pjesë e mirë e tyre janë ulur në shesh. Ata thonë se ne nuk do të largohemi pa plotësuar kërkesa, çka nuk kupton se protesta e tyre vazhdon. Por unë do doja të pyesja ata pikrisht çfarë mendojnë për atë çka ka deklaruar kryeministri për atë fjalim të gjatë të tij. Dhe çfarë ata për ato deklarata? Pikrisht, si e pritet fjalën e kryeministrit? Kryeministri ka shtallur përsëri me studentët duke thënë që nuk do të plotësojnë kërkesat ata të rinj. Kjo nuk është se cili mund të ketë bindje ti po këtu arsi student. Dhe nuk ka një jasë për partijë, jasë për gjithë. Këtë nga për drejta të anë. Ne, komunisi në mund ka me në gjithdo dip, dhe do të pësoj këtë. Pasi kjo është gjithë themelor, nuk është gjithë që ne përpërë një ekstra. Kryeministri ka thënë që duhet bashkëpunim ose bashkëbisedim dhe se mund vazhdoni të qëndroni dhe mund vazhdoni qëndroni në rrugë, ka thënë. Por ne nuk kemi se përmas negociata as dialog me kryeministrin. Negociata e vetme që është plotësimi kërkesave. Ajo është gjëja që ne kërkojmë, nuk është asnjë negociatë, nëse ne nuk kemi kryesi, nuk kemi një person sepse shumë veta blihen. Kështu që ne nëse dërgojmë përfaqësi ose nuk ka një që ti përfaqësoj këta student, secili është për veten e tij dhe është për një kauzë të drejtë drejtë tyre. Atë do mundohemi që të lëvizim, të shkojmë tek të tjerë studentë. Mundur të dëgjojmë të tjerë studentë, Rion. Ndërkohë, çfarë mendoni për atë çka ka thënë kryeministri për ju? Dua të them që kryeministri kërkon dialog siç e pash në deklaratën, por ne si student nuk kërkojmë dialog as negociata, kushtet janë shumë qarta, ne po kërkojmë gjëra minimaliste që në Europë janë gjëra skandaloze, që në 2018-ën të ketë akoma fakultete me kushte skandaloze, me tarifa kaq të larta kur asgjë nuk po na kthehet. Ne kërkojmë të na plotësojnë këto kushte, nuk do lëvizim nga këtu deri në momentin që ato do plotësohen nga ana ministres dhe kryeministrit. Për aq kohë sa kryeministri thotë që unë ju pres në bisedime, ju vazhdoni protestoni duket se atëherë për aq kohë sa kryeministri thotë ju presin bisedime, ju thoni ne vazhdojmë qendrim këtu duket sikur ju vazhdoni protestën tuaj dhe kryeministri vazhdon qendrimin e vet. Ai normalisht do kërkoj dialog nga ana jon, por kushtet tona janë mjaft qarta, ne kemi kërkuar këto pika që i kemi parashtruar, momentin që nuk na zbatojnë ose nuk çojnë deri në fund, ne do të qëndrojmë këtu. Nuk kërkojmë asgjë ekstra, gjëra standarde bazike për nuk do vazhdojmë me negociata, do jemi këtu deri në momentin që do plotësohen. Faleminderit. Erion, nga ana tjetër kryeministri ka pohuar se janë të gatshëm të rishikojnë mbështetjen e qeverisë për sa i përket uljes së tarifave, po ashtu edhe studentve që janë me notë 9 apo 10, ti paguajnë 100% tarifën e studimeve. Edhe njërë të lutem? Kryeministri Edi Rama pak më parë gjatë fjallës e ti pohoj se është i gatshëm që të rishikoj me qeverin pra mbështetjen e qeveris për uljen e tarifave për studentët, ndërkohë nga ana tjetër pohoj se për nëzënsit me 9 dhe me 10 ti paguhet tarifa 100%. Për këtë çfarë mendojnë studentët? Ne nuk kemi kundër asnjë propozimi që ai tha. Thjesht ne duam që kërkesat tona që kemi parashtruar tash 6 ditë, të thonë pastaj teknikalitetet nuk po i kërkojmë sot ne. Nuk jemi për teknikalitetet, sot jemi për të plotësuar kërkesat që ne kemi parashtruar. Është kaq e thjeshtë. Atëherë është një student tjetër që po të përgjigjet Senata në këtë moment, jemi poshtë automjetit. Kryeministri duhet bjerë dakord, duhet nxjerë VKM-n dhe apo jo? Po, pa tjetër, këtë sa po prova. Që duhet plotëson kërkesa tona, që të teta, pastaj teknikalitetet mund të ulemi të diskutojmë rrugës, nuk ka problem. Po sot vetëm duhet plotëson kërkesa. Kërkesa tona janë panegociushme. Kërkesa tona janë panegociushme, janë shfaq kërkesat, i ka gjitha kërkesat që ne kena dhe duhet që ti plotësoj të gjitha kërkesat, që pastaj të ulim për të bisedu për më tej. Por kërkesa tona janë panegociushme. 8 kërkesa që janë shfaq. Studentët do të vazhdojnë që ndrojnë këtu në protest, ata thonë se nuk largohemi dhe se ato 8 kërkesat duhet të
qeveria nëse do të duhet më pas që të negociohet pjesa tjetër, pra teknikalitetet. Po. Nga ana tjetër ai ka kërkuar edhe dialog me studentët, edhe duke vazhduar të jenë në proteste rion. Nuk janë të gatshëm as për të dialoguar. Studentët e kanë thënë me forcë edhe kanë përsëritur që nuk kërkojmë asnjë lloj dialogu me qeverinë, thjesht plotësim kërkesash. Do të jemi këtu derisa të plotësohen kërkesat. Gjithsesi, po pyet një vajzë, atëherë kryeministri që mund të dialogojmë edhe duke pa ndërprer protestën. Së dijes. Jo. S'ka negociata. Jo, ne nuk pranojmë ndaj ngocojmë në asnjë lloj mënyre. Ne do vazhdojmë. Jo, ne do vazhdojmë sepse pastaj studentët kërkojnë vetëm të plotësojnë kërkesat e tyre, nuk duan të negociojnë që pastaj premtime të rrema, nuk duan të marrin premtime të rrema. E në fakt nuk ka kërkuar. Se nuk doni që teksa sepse shumë e thjesht. Sot protesta rreth pa nuk është politike dhe e kemi artikuluar shumë herë. Po ideja është që sot është pika e cila ka mbush shkupen për që shumë kohë këta vazhduar të bushet. Sot është pika që ka filluar të derdhet. Prandaj sot nuk është më muhabet dialogu, që hajde dialogojmë çfarë do bëjmë, si do bëjmë. Sot ne kemi ca kërkesa, të cilat janë të panegocueshme. Shkaq e thjesht, nuk është se duhet negociojmë apo jo. Është shumë e thjesht, ata pranojnë kërkesat tona dhe ne ulemi pastaj diskutojmë çfarë duan ata. Dhe po s'ka si një, ne janë tet ato, nuk është një që heqim dy apo plotësojmë një dhe jemi në rregull. Jo, duhet të tetat plotësojnë. Dhe ideja tjetër është që ne duhet të luftojmë me të njëjtat mjete që po luftojnë pushtetarët kundër nesh në sensin. Ata nuk deshën dialog kur vendosen tarifa, kur bën gjithë të qorap, gjithë sistemin, ndaj si mund dialogojmë ne sot? Zia e më qartë. Nuk gjithë si, unë mbetem një pikë tuaj, që thot për mirësimi kushteve në po, universitetet dhe në fjetina. Kushtet nuk u bën keq në një vit. Po jo, jo, nuk... Ju do kërkoj kohë për regullimin. Dakord, po thjesht ata duhet në japi një dokument të firmosur nga natyre dhe ose të miratuar në kuvend, parlament, qeveri, s'ka rëndësi, i cili duhet na bindë ne që kërkesat tona plotësohen. Ndoshta janë kërkesa një ndërtosh që kërkon kohë, po që të paktën të jetë hedhur në letër. Që të kuptohemi, nuk është se ne duam nesër të kemi konvikte të mira në botë. Thjesht duam që të çojmë reagim dhe që ato kushte po plotësohen. Kaq e thjeshtë. Ne nuk pranojmë dialog, se kemi parë që çdo dialog që ka bërë deri tash kryeministri ka dështuar. Kjo është e vetmja. Ne nuk kërkojmë as largimin e ndonjërit nga as kryeministri, as ministres, ne kërkojmë plotësimin e kritereve që kemi. As gjë më shumë, duhet jetë e qartë. Okay. Atëherë, qëndrojmë tek pika që ju keni. Një nga pikat është përfaqësimi në bordet universitare. Po, me 50%. Po. Kjo është e sanksionuar në ligjin për arsimin e lartë. Po shumë mirë. Atëherë le ta rregullojnë ligjin në mënyrë që studentët kanë gjithmonë mundësinë të ngrejnë zërin. Në zgjedhje. Por aq kohë sa mund ta mendohet ligji. Shkon. Ne do qëndrojmë në shesh kur të fillojnë, nëse ata fillojnë, domethënë me procesin e këtyre dhe i deklarojnë të hapura, domethënë në faqen zyrtare, neve domethënë do marrim vendim pastaj që të largohemi ose të qëndrojmë akoma nëse do të si do të shkojmë të arsyeshme. Tash neve këtu sot deri nesër kemi dhënë që ultimatum. Në të kundër pastaj do ta bëjmë protestën gjithë përfshirëse dhe do të përshkallëzojmë atë në mënyrë që ai ta kuptojnë që ne nuk mund të qëndrojmë duar xhepa, deri tash i vjen i re vetë që nuk ka pasur asnjë lloj incidenti. Nuk duam që kjo protest as të zgjakoset, as të plagoset kur sepse çdo gjë gabim shkruhet në histori. Faleminderit. Edhe diçka tjetër. Ju thoni shpesh për shkallëzim, po edhe për opinionin publik duhet ta sqarojmë çfarë nuk kupton për shkallëzim. Për shkallëzim nuk kuptojmë në grevurime dhe veprimet e tjera pasaj sipas vendimeve që marrin qeveria. Në grevuri erion. Se thoni do të vinë nga rrethë? Po, janë njoftuar të gjithë. Ju kemi bërë thirrje të gjithë na bashkohen për të vetmin qëllim, vetëm kërkesat tona, pa u politizuar. Po senata më thuaj? Kur do të vinë në grevurie? Pasi kanë lënë ditë më parë kanë lënë një afat deri në datë 11. Do të jetë dita nesërme? Pikrisht.
Jo, pas të martës, apo jo, kam përshtypjen do të aprisi dhe të martën? Edhe e martë, apo do tjetë protest paqësore. Edhe e martë, dhe pas të martës? Pas të martës do të apërshkallëzojmë atë. Do të shikoni vetë më sakë. Pra e mërkura pritet të kjerë? Të mërkurën presim, do me thënë të martën dhe në orën 4 maksimumi, do me thënë dita e martë, do tjetë marë një vendim nga në e qeverisë për ne. Do të kemë plëcuar kërkesa tona. Nuk zbatohen atër ato do t'y në grevurie. Po e përmbledh atë që ka thënë para folësit, që janë të gjithë studentë të fakulteteve të ndryshme, jo vetëm nga Tirana, po dhe nga rrethe. Nëse deri ditën e martë, në orën 4:30 minuta, që zakonisht mbyllet protesta këtu para ministrisë, qeveria nuk ka miratuar 8 pikat e deklaruara dhe të shkruara madje me dorë nga studentët dhe depozituar Ministrinë e Arsimit, atëherë të mërkurën do të ketë përshkallëzim të protestës. Hapi i parë sipas tyre mund të jetë greva e urisë, por pa specifikuar se kur do të ndodhë kjo. Edhe më pas, rast pas rasti, moment pas momenti do të merret vendimarrje për hapa të mëtejshëm. Këto janë fjalët e studentëve, ne kemi disa ditë që i përcjellim, janë të njëjtat fjalë dhe çuditërisht ne intervistojmë studentë ndryshëm që kanë të njëjtin gjendrim dhe janë studentë që vijnë nga fakultete të ndryshme, pra nuk është një dorë, sepse vetë studentët kanë thënë që këtë protest nuk e drejton askush, dhe të gjithë përfaqësojnë veten në protest dhe të gjithë kanë dhënë mendimin e tyre për ato 8 pika që janë drejtuar Ministrisë së Arsimit dhe qeverisë. Mirë Erion, unë falenderoj për momentin.